Ky është një moment i rëndësishëm për të reflektuar mbi sa shumë gjëra kanë ndryshuar në policinë e shtetit, sa shumë policia e shtetit ka marrë një përmas digniteti, profesionalizmi, qytetarie dhe shërptori të komunitetit dhe të qytetarve, çka nuk do të thotë se çka kemi bërë deri këtu është e mjaftueshme, përkundrazi, çka do të thotë se pikërisht pse kaq shumë gjëra janë bërë, duhet vazhdojmë për të bërë edhe akoma më shumë gjëra që mbeten për të bërë. Dhe normal që kur bie kaq shumë në sy, ngjall dhe shumë xhelozira, ngjall dhe shumë mlefe, po sigurisht për te xhelozira dhe mlefeve që ndron edhe një front i skeqes që përpiqet të rezistojë me të gjitha mjetet këtij transformimi të policisë së shtetit që nënkupton diçka shumë të rëndësishme. Nënkupton shkëputjen përfundimtare të policisë së shtetit nga prerri i krimit, shkëputjen përfundimtare të policisë së shtetit nga kthetrat e politikës që u mësua ta përdorte policinë e shtetit duke e vënë dispozicion të interesave të palishme, dhe çka nuk kupton se sa më shumë policia e shtetit do të sulmohet nga i front, aq më shumë ne do të jemi motivuar që të çojmë më tej reformën, të çojmë më tej transformimin dhe për më tepër që është dhe më e rëndësishme nga të gjitha, aq më shumë qytetarët do të jenë motivuar të mbështesin policinë e shtetit.